thjesht më ka bë shumë presione në fund fare, nëse ti më tha mua, do bësh, do qoheshe, do ikësh që këte më tha mua, do shkosh në Shqipëri dhe do më bësh denancim, unë të parin do të vrasë vlajnë, tha mua, të dytën më tha mua do të marë mbesën që e kemë, tha mua, 17 vjeqe. Pra, të kërcënoj me gjithë familjen. Me gjithë familjen, edhe në fund fare, më vonë një gjobë 20.000 euro. Si ta vukë të gjobë 20.000 euro? Nëse ti nuk na jep 20.000 euro, edhe nuk nëzirë denancimin që ke bërë në Odeta, sepse quni e mori vesh. Atër ta sjarojmë. Për para disa muajve, Suela është lidhur me emisionin Pa Gjurëm, i kemë pasur një lidhje, këta persona që u përmëndë emri në këtë studio, dhe sot u përmëndë sërish, dhe bënë mirë që u përmëndë, pasi policia duhet të marri masa, i kanë vënë një gjobë, që ti du në apësh 20.000 euro dhe ti kërkosh Odetës të heqja atë emision. Ndërko... Të heqë është denancimin nga Odeta, sepse emision është publik, është ka kaluar në kanalin YouTube, është parë nga të gjithë, ndërko dhe ne po marri masa tona si gazetar, dhe ti ato 20.000 euro, si... Pse nuk nëjë njoftove ne? Unë të mora shumë merë nëse ke numrin e parë që unë të kam marë kur është bërë kjo emision. Numri redaksis. Ti meni një numër tjetër që a ishë një numër personal që unë e kam dryshuar. Numri redaksis a ishë del në ekran, a ishë numri emisionit. Ma morën telefonin e parë që unë kisha të gjitha brenda. Dhe unë bëjë gjithë kontaktet. Edhe unë bëjë gjithë kontaktet. Kisha fotografin e Trëndelina Zerodhari që unë desha shumë sot të bëje publike. Edhe dojmë baja unë përgjësin. Se nuk jam vetëm unë ajo që trafikojmë në Greqi, nga Trëndelina. Ka dhe të tjera vajza. Janë shumë vajzat të tjera që trafikojmë si puna ime. Suela, më të rego, a i të vuri një gjopë 20.000 euro. Dhe ti pranove që t'ja u jipnja. Ki gjeje këto para, apo nga kursimet e tua, t'ja jipje. Dhe ne nuk nga njoftove që t'i ishe e emision. Nuk nga njoftove, sepse... Dhe shta ne nuk t'a ishin ma të emision, po do merë një masa. Si kështë të mërshme. Qojem, marë telefon në ambasadën shqiptarë, absolutisht nuk përgjigjet Odeta as edhe një. Shkoj mbi 20 herë në policinë e Galios në Athin, edhe emrin e ati agentit të asvaljes unë e kam në qante dhe mund të atregoj, që kam bërë denancimet, i kam quar... Ja kam quar mesajet e i them, digjojt, qëfar më thojnë, do në aja përsh 20.000 euro, ose ne do të vrasim. Kuj gjera të 20.000 euro? Mos më thuaj që bre punojsin e seksit, për siguruar paratit ja i pjatur e njerëzve. Jo, nuk e bëra, por unë kam një mikun tim, që unë zdoatja bëjmë në publik. Pak rëndësika, i gjete ato parat dhe ju atë dërzove. Nuk mi dha të gjitha, më dha 10.000 euro, kisha ca kursimet e mija shumë të fsheura, i nëzore edhe ato, e ju du kam dorëzuar 20.000 euro Trëndelinës në dorën e saj, jo saj mirit, Trëndelinës. Po, unë nga me nuk di si të arsetojnë në këtë rast. Sepse tentuan të më mirë një vajzën para syve. Ate që ta sjarojmë edhe për publikun, për edhe për ty në gjithë, vetëm për para disa kove, sepse unë kam folur me Suele në që momenti që a e mbëriti në Shqipëri kemi që në kontakt, për para disa kove, kur Suele a ishte në Greqi, të dy këta persona, si saj mirë, se bashku me Trëndelinë, që ta shmoj, janë rilidur bashkë, edhe vlaj saj Pelivan Zerodhari, edhe vlaj në banesën e Suelës, që ishte vetëm me vajzin e saj 8-vjeçare, e kanë dhunuar, i kanë prerë flokot, fotot të cilat ne i disponojmë, dhe ndërko nuk u mora asë një mas, e kanë goditur me thikë, dhe kjo është të mërshme.